I nderuara të dashur vlezër dhe motra më Krishtin, si pas kalendarit kishtar, jemi në të dhjetën e Mateut, që do të thot është e dhjeta pjesë që lexojmë nga Ungjilli si pas Mateut, çdo të diel në kish, pra kisha na drejton që gjatë saj periudhe ti referohemi Ungjillit si pas Mateut. Në qoftë se kemi vëmendje, dhe lexojmë çdo ditë ato pjesë që na jep kisha, ne brenda gjithë vitit mund ta lexojmë dhjatën e re, pra ungjillin. Prandaj të dashur më Krishtin, keni vëmendje nga ato çfarë kisha na mëson. Dhe përdorni kalendarin kishtar, sepse na udhëheq edhe në leximin e shkrimit shenjtë, që është shumë i rëndësishëm. Fatkeqësisht njerëzit sot dhe flastu për të krishterët, e lexojnë pak ose as pak shkrimin e shenjtë. Nuk është se nuk kanë aftësi, nuk din të lexojnë, nuk kanë kohë dhe mundësi. Sot koha dhe mundësia është e shumë, por nuk ka dëshirë. Dëgjojnë lajmet, lexojnë gazetat, revistat, merren me Facebookun, edhe me çdo mjet informativ, por nuk lexojnë shkrimin e shenjtë. Nuk duhet nisur dita të dashur më Krishtin pa lexuar shkrimin e shenjtë. Shkrimi i shenjtë nuk është thjesht një libër historik, filozofik, kulturor, është fjala e Zotit. Shumë nga ne duam që të flasim me Zotin dhe t'i lutemi Zotit ai na përgjigjet. Kush nuk dëshiron këtë? Shumë njerëz dëshirojnë dhe thotë: ja, unë ju luta shumë mirë Zotit, po Zoti nuk më përgjigj. E keni gabim. Sepse Zoti përgjigj çdo ditë. Hape, lexoje shkrimin e shenjtë. Dhe aty Zoti po të përgjigjet, po të flet, po të orienton, po të drejton, po të ndihmon. Edhe ne themi që Zoti s'na përgjigjet. Jo, ne nuk duam ta dëgjojmë Zotin. Sepse ne nuk e lexojmë fjalën e Zotit. Në qoftë se Zoti Jezu Krisht do shfaqe tani në kish këtu me neve, nuk do thoshte asnjë fjalë tjetër veç asaj që gjendet në ungjill. Ai tha: qielli dhe toka do kalojnë, fjalët e mia jo. Prandaj lexoni çdo ditë ungjillin. Ai sa na jep kisha, gjysmë faqe, një faqe. Nuk shkon më shumë pse 5 minuta. Po ja që ne nuk e bëjmë. Sepse themi s'kemi kohë. Pastaj e pastaj e pastaj, e vjen darkë, e vjen gjumi, e iku një ditë. E ikën dhe dita tjetër dhe dita tjetër. Si mund t'jesh një i krishter kur ti nuk lexon fjalën e Zotit? Një i krishter që nuk ka dëshirë të lexoj fjalën e Zotit është i vdekur shpirtërisht. Është anemik. Gënjen vetën se mendon se është i krishter. Kur ti nuk e dëshirë të fjalosesh me Zotin, tregon se ti nuk e do Zotin. Pavarësisht se këto duken fjalë të ashpra, janë të vërteta. Ata njerëz që i duam, ku na thon një fjalë, ku na ngre, na marrin telefon, na dërgojnë një letër, çfarë bëjmë neve? Nuk e hapim telefonin, nuk e lexojmë letrën, nuk i dëgjojmë. Patjetër që i dëgjojmë dhe fjalosemi dhe lexojmë letra që na dërgojnë, sepse i duam. Kurse për Zotin jo. Themi jemi të krishterë, themi kemi dashuri për Zotin, po ku është dashuria? Ku është interesi ynë? Pak ose as pak. Po le të kthehemi tek Ungjilli sipas Mateut. Çfarë na thot Ungjilli sot? Dhe kur arriti te turma, Jesuit u ofrua një njeri i ra në gjunjë dhe i tha: Zot, ki mëshirë për djalin tim, sepse është epileptik dhe vuan shumë, shpesher bie në zjarë dhe në ujë. Unë sola të dikshepujt, të nxësit e tu, por ata nuk mundën të shëroni. Unë gjithi na thot për një ngjarje tragjike. Krishti po zbriste bashkë me tre nga nxësit e ti, Pietrin, Jakobin, Joanin, nga mali Tabor, ku ai psoj metamorfozën, shëndrimin e ti, ku fytyra e ti shkëqeu si diell dhe rrobat u bën më të bardha se borë. Nuk qëndroi Zoti në lavdinë e tij. Zoti zbriti poshtë, sepse Zoti nuk ishte ardhur t'tregonte lavdinë e tij.
kishte ardhur të shpëtoj, të shërbej, për na kujtuar edhe neve, nuk ka në këtë botë lavdi dhe ndere, në këtë botë ka shërbim. Sa më e lartë jetë urdhri i Zotit, detyra jon, aq më i përgjeshëm duhet jetë shërbimi ynë, ndaj të tjerëve. Dhe tek Zoti erdhi një baba, i cili kishte një hallë shumë të madhë. Një nga fëmijët e tij, siç janë fëmijët këtu, kishte një problem. Kishte një sëmundje që ishte e pashërueshme, quhej epilepsi, ose sëmundje e tokës, ose lëngatat e hënës. Këtë sëmundje, jo vetëm atëre, por dhe sot nuk e shërojnë mjekët, sepse nuk është një sëmundje që vjen nga trupi, nga degradimi i trurit ose i nervave të trupit tonë. Jo, kjo sëmundje është një ndikim i djallit. Djalli, që është një ëngjël i rënë, bashkë me demonët, sulmojnë, mundojnë njerëzit, i turturojnë njerëzit, dhe ka raste që au heqin fare mendjen dhe mbi ta ushtrojnë një presion, një dhunë të madhe, të frikshme. Ka njerëz që i del mendja dhe nuk din çfarë bëjnë. Ashtu si ndodhte te ky fëmijë, ku djalli hynte tek ai dhe ikte në zjarr e ikte në ujë për ta mbytur, për ta djegur. Fatkesisht, jo vetëm atëre, por dhe sot ka raste të tilla. Dhe prindrit nuk din çfarë të bëjnë. I mbajnë fëmijët e tyre, i shtrëngojnë fort, por gjendja vazhdon dhe mbetet po ajo. I çojnë nëpër mjek, i çojnë nëpër psiqiatër, i çojnë nëpër psikolog, por prap gjendja vazhdon po ajo. Pse? Sepse djalli nuk largohet as me urdhrin e mjekut, as me teoritë dhe ngushëllimin e psikologut, as me ndonjë ilaçi. Djalli largohet me fuqinë e Zotit. Prandaj edhe ky prind, basi kishte bërë gjithçka, ishte përpjekur për gjithçka dhe nuk ishte mundur nga ana njerëzore, shkoi te Krishti. Por para se shkonte te Krishti, kishte shkuar te nxënësit e Krishtit, te cilët kishin mbetur vetëm. Por nxënësit e Krishtit nuk mund ta shëronin. Edhe pse Zoti Jezu Krisht i kishte dhënë fuqi nxënësve të shëronin sëmundje, lërgat, të largonin demon. Ata nuk e bënin dot. Atëre Zoti thot këto fjalë. Isu i tha, o brezi pa bez dhe imbrapsht, dhe sa kohë do t'je me ju, deri kur do t'ju duroj, si dhe mani këtu. Zoti u zëmërua dhe foli ashpër, o brezi pa bez dhe imbrapsht, deri kur do t'ju duroj. Çfarë kuptimi kishin këto fjalë? Dhe kujt ja u drejtoi këto fjalë? Në fillim ja u drejtojnë nxënësve të vetë, që kishin kaq kohë me Krishtin, i kishte dhënë gjithë mësimin e tij, gjithë fuqinë e tij, por nuk dinin ta përdornin. Pse? Sepse nxënësit kishin harruar se po bënin një shërbim dhe i kishin kthyer në një profesion. Kishin harruar lutjen, kishin harruar përgatitjen e tyre. Dhe mendonin se fuqia e Zotit vepron tek ata në mënyrë magjike. Jo. Fuqia e Zotit vepron në bashkëpunim, në sinergji. Zoti jep fuqinë, por ti duhet të dish si ta marrësh dhe si ta përdorësh. Dhe kush janë nxënësit e Zotit sot? Episkopët, priftërinjt, teologët, katekistët. Ne që pra që shërbejmë turkish, si klerik e laik. Në qovë se neve nuk mundem të largojmë djallin nga njerëzit, me anë të mistereve të kishës, me anë të uratave të kishës, me anë të predikimit, tregoj që ne nuk e përdori mirë atë që farë nga ka dhe Zoti. Ne nuk jemi më shërbëtor, ne jemi profesionist, që e shikojmë shërbimin për interes, dhe talët me ne djalli, dhe turturoj njerëzit. Prandaj duhet pasur kujdes për ne që shërbëjmë në kishë, që duhet ta mirë përdorim fuqinë e Zotit, si nga klerikët, edhe nga laikët. Zoti e ka dhënë gjithë fuqinë e kishë, që neve ta përdorim atë. Dhe nuk ka fuqi demoniake që t'i rezistoj uratës e kishës. Por në qofë se një prift atë e bën pa besim, pa përkushtim,
Pa pregatitin e dur, djalli tallet me priftin. Qesh me priftin. Është vërtetuar shumë herë kjo. Prandaj duhet pasur shumë kujdes. Edhe populli vuan, edhe populli largohet nga kisha pa besim. Thot ja vajta, u lut dhe prit dhe nuk u ndodhi asgjë. Sepse nuk është e urata e kishës e gabuar dhe nuk ka fuqi Zoti ta largoj. Por tham që prifti nuk e bën mirë detyrën e vet. Dhe pastaj Zoti i tha popullit, deri kur o popull do e duroj? Sepse populli kur paqen që nxënësit nuk po e largon demonin, filluan të përqeshin. Ha, juve nxënësit e Krishtit, pse nuk e largoni demonin? Gjeti shkak populli që të përqeshte besimin në Krishtin. Si ndodh edhe sot? Njerëzit duan një shkak për të larguar nga kisha. Harojnë skandalet e tyre që bëjnë, dhe kur gjen një gabim të vogël të prifti, ose një gjë që nuk shkon mirë në kishë, sepse njerëz jemi të gjithë, a thot atje nuk shkohet në kishë. Atje nuk ja vlen shkosh. Pse? Sepse kërkojnë të justifikojnë pabesin dhe mëkatin e tyre. Populli pabes. Dhe Zoti ja tha këto fjalë edhe prindit. Kishte kaq vite që Zoti shkonte në Jeruzalem dhe shëronte çdo sëmur, largonte çdo demon, por ky prind nuk ishte vajtur te Krishti, se nuk besonte se Krishti mund ta bënte këtë. Vetëm kur i kishte mbaruar të gjitha, atëherë u kujtua për Krishtin. Ndodh edhe sot kjo. Edhe neve kur na vizitojnë sëmundje, turturohemi ne ose fëmijët tan, nuk vimë njëherë te kisha. Nuk vim të prifti për të marrë uratën, për të marrë misterin, efqelis për shërim, ose egzorcizim për largimin e demoni, për prishën i syrit keqë ose magjie, por çfarë bëjmë? Në për mjek, në për psikolog, do njerë edhe në për ushtar e magjistar, që s'ka lidhje fare me besimin ton, dhe janë vegla të antikrishtit. Dhe kur nuk zgjidhet problemi unë atje, atëre vim këtu, shkojmë dhe njerë nga kisha. E kush e ka fajin që ne turturohemi dhe fëmijët tan vuajnë? Pa tjetër pabesia jon. Prandaj këto fjalë, Zoti na i ka thënë ne të gjithëve sot. Klerikve, laikve, popullit, prindërve. Që nuk i sjellin fëmijët e tyre në kishë. Nuk i kishërojnë fëmijët. Nuk i pagëzojnë. Nuk i kungojnë. Dhe nuk marrin uratat e kishës për shërim. Jesu i qortoi djallin. Atëre djalli dolin prej djaloshit dhe u shërua në qast. Shikoni fuqin e Krishtit. Një fjali tha Zoti djalli, dil, largo, iku djalli. Se djalli të merohet për para Krishtit, për para Zotit. Por, ku është Krishti sot, themi ne? Sa mirë do tishtë Krishti këtu me neve, si kur tishim dhe ne si ata. Jo të dashur më Krishti. Krishti në tha, unë do je me ju deri në fund botës. Krishti është këtu, tani, në shtëpinë e ti, tu në kish, në liturgjinë njënore, është këtu në altar, në trupin dhe në gjakun e ti. Këtu është Zoti tani me ne, bashkë me ëngjë dhe me shenjtorët, por ne nuk kemi sy ta shohim dhe nuk kemi besim ta besojmë. Prandaj edhe ku vim këtu në kish nuk rim dhe mirë, rim shtrëmbët, sikur ndjekim në një teatr, bëjmë biseda, se nuk e shikojmë Zotin që është këtu me ne. Nuk kemi frikë perëndie, se s'kemi besim. Zoti është tu. Zoti është tu me gjithë fuqinë e tij që ja ka lënë kishës. Prandaj, këtu bën shërime. Kisha është vend shërimi, është spitali më i madh, që shëron çdo sëmundje dhe rëngat dhe largon çdo fuqi të armikut. Lum juve që keni një kishë, po mirë juve në qovë se nuk e vlerësoni këtë kishë edhe priftin që shërben këtë kishë. Pasaj dishepun erdhen të Isui dhe kur ishim vetëm, i than, përse nuk mundëm të alargonim demonin? A i tha, për shkak të pa besis tuaj, me të vërtet për e them se po të kishit besim, sa një kokër sinapi, do të thoni këti malin lëvis, ta i do lëviste, asgjë nuk është e pa mundur për atë që beson. Tani apostujt të cilët mbetën në siklet, në vështirësi, kur ishim vetëm me Krishtin e pyetën, po pse neve ti na i ke dhënë fuqin dhe ne nuk e larguam demonin? Atëre Krishti sqaroi me butësi, me durim, sepse s'keni besim, e keni humbur besimin.
Dhe po të kishit besim sa kokra e sinapit. Kokra e sinapit është fara më e vogël nga gjithë farat. Si një pikë e vogël. Kaq po ta kishit besimin, thotë. Dhe thoni malit lëviz, dhe ai do lëvizte. Pra, Zoti na thot gjithë neve. Nuk është se unë nuk shëroj. Nuk është se unë nuk ju largoj demonin. Nuk është se kisha imi nuk e ka fuqin. Dhe lutjet e priftërimeve nuk dëgjohen. Por nuk keni besim. As si klerik, as si laik. Nuk keni besim. Jeni pa besim. Pra ndaj vuani. Çfarë është besimi, dashur më Krishti? Besimi është ajo çfarë neve marim nga Zoti. Mendoni Zoti si një det i madh, si një liqen i madh, dhe ti ke etje. Dhe ku shkon në atë liqen dhe do të marrësh ujë, dikush pi një grushtuj, dikush merr një gotë, dikush merr një kazan, dikush merr një fuçi, varet nga ana që ka. Kështu është dhe Zoti. Zoti është i pashtëruar në fuqinë e tij. Në qovë se ne duam fuqinë e Zotit, varet nga besimi unë, sa kemi enën e besimit, aq dhe marim. Pra ndaj dhe Zotit thot, besimi ju të shëroj, besimi ju të shpëtoj. Po si shtohet besimi? Besimi shtohet si shtam në fillim, duke ledzua shdo dit librin e Zotit, duke u lutur shdo dit shtohet besimi. Se po nësuk ledzove shdo dit, unë gjithin, e po su lutë shdo dit, e po sërë dhe të djelën kish, e po su kungove, besimi të shtëron. Dhe mbet e shfare pa besim. Dhe pastaj djali ka fuqit e këty. Dhe nuk largohet asë njerë nga ty. Edhe ku vjen kish, sepse s'ke besim. Shtu pra të dashur më Krishtin, të kujtojmë fjalet që na tha Zoti. Dhe mos tjarojmë, qortime për ne, o brezi pa bes, deri kur do t'jeme ju. Dhe po t'keni besim, sa kokra e sinapit, mund t'i thoni malit, çdo lloj vështirësie, lëviz, dhe ajo do lëviz. Amin.